Pak ditë më parë, të rindja Partisë Demokratike në Shkodër tentuan që të prishnin një aktivitet të kryeministrit Edi Rama. Organizatori i protestës ishte kreu i të rinjve të PD-s në Shkodër, Arvid Bushati. Policia e Shkodrës e ka shpallur në kërkim 27-vjeçarin, por ky i fundit vjen prej dy ditësh të qëndroi në çadrën para kryeministrisë. Në një intervistë për Report TV, Arvid Bushati thotë se nuk ka shkelur ligjet. Ne s'po bashim asnjë gjë, ishte një ta quajmë protest paqësorë, vendosëm një moment të marshojmë me tri që ishim, vendosëm një moment të marshojmë në rrugën para rektoratit, në atë moment u nalëm për policisë, nuk po bashim asnjë gjë të gabuar. Fakti që unë jam në çadër dhe një person që është në kërkim vazhdon të jetë në çadër, tregon që shteti ka rënë. 27 vjeçari ka zgjedhur të qëndrojë në çadër për të shpëtuar arrestimit dhe prej datës 1 mars ai nuk ka lëvizur prej aty. Arvid Bushati akuzohet për pjesëmarrje në grumbullimin e manifestime të palishme dhe siç duket ka zgjedhur të qëndrojë në çadrën e PD-s për të mos u arrestuar.